Mirë, sot umblot grupi parlamentar I Partisë Socialiste në prag të nisjes së sesionit të ri të Kuvendit, që do të fillojë në orën 17, për mësuar më shumë detaje, do të lidhemi edhe njëherë me gazetarin A2CNN Fjorela Beleshi. Fjorela, të përshëndes. Atëherë, cili ishte mesazhi I kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi përpara deputetëve? Një mbledhje shkurtë, duhet themi, e cila ka zgjatur rreth 30 minuta, ku porosit e kryeministit, njëkohësisht krye socialistët Edi Rama, I ka përcjell kreu I grupit parlamentar zoti Bledi Çuçi të gjithë deputetëve të cilët ishin të pranishëm përpara se të shkojë në seancë plenare. Duhet të marrin pjesë në sotme të gjithë, ka thënë zoti Çuçi në seancën plenare, në seancën hapse, pasi do të votohen tre dekretet e presidentit Bajram Bega për sa I përket ndryshimeve në qeveri, ku është dekreti për shkarkimin e ministrit Selva Margariti nga Ministri e Kulturës, gjithashtu shkarkimin e Ministrit Ervin Mete nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, ku do tjetë edhe dekret për emërimin vetëm në Ministrinë e Financave dhe emërimin e Ministrit më të ri të kabinetit të zotit Rama, Blendi Gozhi, cili do të drejtoj Ministrin e Ekonomisë, Inovacionit dhe Kulturës. Këto janë ndryshime ndërkohë përsa e përket edhe pjesëmarrjes, jo vetëm në seancën e ditës së sotme, por në çdo punë të komisioneve parlamentare apo në seancat plenare. Zoti Çuçi ka deklaruar edhe njëherë që duhet të jenë të gjithë të angazhuar, por jo vetëm të angazhuar për të qenë të pranishëm, për të plotësuar kuorumin, por duhet të jenë aktiv politik duke mbajtur qëndrime cilësore. Ky ka qenë edhe mesazhi mesazhi që ka dhënë zoti Rama në retritin e bërë në Lezhë të gjithë drejtuesve të komisioneve, duhet të kemi sa më shumë diskutime cilësore dhe nisma cilësore. Ndërkohë për sa I përket edhe rregullores së re të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, socialistët pretendojnë që me këtë rregullore do të disiplinojnë seancat plenare duke mos hequr dorë edhe nga ashpërsimi I dënimeve dhe sjellja e tyre në parlament sipas Bledi Çuçit, e cila u ka bërë me dije të gjithë deputetëve socialistë, të jetë në varësi të sjelljes së opozitës. Nga ana tjetër, ajo se çfarë vjet re dhe në agjendën e partisë, të grupit të Partisë Socialiste në seancën e radhës pas seancës së ditës së sotme, e cila parashikohet të mbahet me 25 janar, nuk janë nisma të rëndësishme siç është amnistia penale apo pagat e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, nuk janë futur në renditet, çka do thotë që socialistët ende po presin dhe ende janë në diskutime për sa I përket për të bërë atë konsensusin aritmetik që zoti Rama ka kërkuar për t'i votuar dhe cilat janë prioritetet e tyre. Ndërkohë për reformën zgjedhore është një histori tjetër e cilës me sa duket majoranca do të presë deri në mars të paktën dhe më pas për të vendosur se çfarë duhet të bëjë, pavarësisht se ajo që duhet të nënvizojmë është reforma zgjedhore e cila lejon dhe rregullon zhvillimin e zgjedhjeve, është një nga prioritetet të cilat edhe Bashkimi Evropian e ka kërkuar dhe e ka synuar për të gjithë që të jetë një proces gjithëpërfshirës, por kjo duhet parë se si do të shkojnë dhe diskutimet politike për të parë më vonë nëse do të kemi një reformë dhe ndryshime në kod me konsensus politik apo socialistët do të kërkojnë vota, rrjedhje votash nga ana e demokratëve, të cilët edhe këtë sesion të ri parlamentar vinë të ndarë. Ishim me gazetarin A2CNN Fjorela Beleshi.